A i ke pas qëtu edhe para se me dalë? Pa. E çka u bo mu tash? Pikërisht. Po, pikërisht, je nuk është pikërisht. Nuk ko pikërisht, Egli. I ke hi fellit. I ke hi. Paranoja. Va, a di sa je kam vënë ko po më thu që erdhe me tendencë që ka do me dalë prime. Me mu. Ma bë shpika ma. Po se më duket pa pikë sensi që vjen nga hiçi, nga hiçi, me si që jemi duke qesh. Po kaloj mirë, si që kemi lënë, llav burri të dy. Bravo, bravo, po, po. Që të kaloj mirë të kesh, po. Gjen që që për të zënë. Bravo. Pse? A me menu të shumë për ty njëjtë? Kur të erdha te lavanderia, e të thonë du me të pa mirë, du me të thonë që hine fellit? Unë, po, unë e kuptova që bëra gabim atë ditë. Unë e kuptova atë ditë që bëra gabim. A me menu une për ty? Unë e kuptova që për shkak të mendimeve që unë kam, ndoshta në një moment caktuar reagova keq nga mlefi, nga gjithë gjëja që kam kalu këtu. Dhe kur kemi dalë jashtë në prime, të kam thënë, të kërkoj ndjesë se mbase është bërë too much. E pse unë bona nervoz për shembull? E sjella ka herë pa lidhje me ty. Po ti që mlefi ke me mua? Jo, ka. Se mirë unë e kam. Po të ves, more vëlla. Po po ti s'ke justifikim, ç'a po mlefi ke? Po ti që kam mlef. Unë po të pyes, që që është gabimi mes neve që hin. Pi pra se ti vjen dhe e thu gjën dhe pastaj tu po të bëj një prank, ose pastaj tu ishte një prilli dhe po gënjeja, mbasi ti ke çu nervat. Me mua çka është problemi vëlla? Mbasi ti ke çu nervat. Vëlla. A si të O Egli, a s'u mësove me mu, vëlla? Nuk di atë njohën ty këtu brenda, sinqerisht. A s'u mësove me mu, mërë vëlla? E, pa seriozisht vëlla ki, a seriozisht e ki? E që shumë me ty mësova, ti me mu s'u mësove. Ti me mes me s'u mësove me mu. Subhanallah, kjo rast më studiu. Po ti se ke iden që bën me një fjalë që thua. Pse ti, që ma hupi, pse, po, ma hupi, pse me në, që është e bë? Po, pse u nervozona me ty? Pse më për nervozona me ty, vëlla, kallzam. Që di? Për pa lidhje, ha? Pse? Dhe që është hajt? Hajt, pse ma thuj? Jo, që është hajt? Ti, apo menon ti, a je budall, a qa puna jote, apo menon ti, që nuk vrejet energjia, që ti kur e ki për një me, e kur e ki fals, a menon që s'vrejet që kjo? Po vrejet që pasha Allahin e ma. Po ja, unë se kam kuptu kur e ke pas fals. Po zemër, e vrejet, nashta pishitu hi jo, veç ndjasht, ndash të vrejet, ndash jo. Se i përcjellëm komplet, i përcjellëm, e din publik.